Vizitorët e qytetarë të shumë vazhdojnë të lënë mesazhet e tyre në librin e kujtimeve për gjeniu në letrave. Në banesën Kadare, gjatë këtyre ditve, ka patur një vizitueshmëri të lartë të vizitorëve, të cilët janë njohur rastësisht me ndarjen nga jeta të korifeut Ismail Kadare. Vinë nga Prizreni, Korish Prizren, ndëgjova nga mediat që ka ndruar jetë i madhe i Kadare dhe erdha ta vizitoj me pa që ka kalu femirin këtu. Shënova se jem krenar që na ka përfacu si popull shqiptar në gjithë botën për mirë. Vikinakaj Cicerone pranë muzeut Kadare bën me dije se këto ditë vizitorët si vendas dhe të huaj kanë qënë të shumët, sidomos ata francez, të cilët ishin të interesuar për të mësuar më tepër rreth jetës dhe veprës korifeut të letrave shqipe. Të shumët kanë qënë ata vizitor që rastësisht gjatë vizitës në Gjirokastër, kanë mësuar këtë lajmë të hidhur dhe kanë arë në këtë muze për të mësuar më shumë rreth jetës të ti dhe veprave të ti. Gjithashtu nuk kanë ikur pa lënë një mesazh ngushëllues në librin që është mënë në kujtim të ti. Të shumët janë francezët, po pa dalluar dhe nga nacionalitetet tjera, gjerman, spanjol. Ismail Kadare ishte shkrimtari më i mirë i letërsisë shqipe, fitues disa dhjetra çmimeve letrare ndërkombëtare dhe i nominuar me 10 herë për çmimin Nobel.